Një fëmi 14 vjeçar në zënës i shkollës Adem Sheme në Sarandë është kthyer në tmerrin e 10 nxënësve të tjerë. Dy ditë më parë ka mbajtur nën kërcënimin e një arme pistolet që ende nuk është konfirmuar nëse ishte lodër apo një armë reale, 14 nxënës, si dhe mësuesen që po bënte mësim në turnin e pasdites për rreth 45 minuta. Prindrit kanë denoncuar rastin dhe prej dy ditësh nuk çojnë fëmijët në shkollë. I pyetur mbi rastin, drejtori i shtëpisë së fëmijës Arjan Hasipi tha jashtë kamerës se i mitur i është pyetur nga policia në praninë e psikologut. Për rastin në fjalë pritet vendimi i shërbimeve sociale për një transferim të mundshëm në shtëpinë e fëmijës në Shkodër. 14 vjeçari është jetim dhe mbahet në shtëpinë e fëmijës dhe i duhet ndihmë specializuar për të kuptuar dhe zgjidhur origjinën e sjelljes së dhunshme.